Doktori Dori që ne jep. Qa mo? Doktori. Të është botanin të dyja përse pura. Unë nuk jam, po të kandidoja, po të kisha unë të po doja, të shkoja këtë dera po dës, tani, e më bambën si aji Martin Luteri, kush ka ngullu atë këtë dera? Martin Luteri, do ngullja një memorandum këtë dera po dës me Gozda, një rjesë do ishtë. Reflektim doktor. Se si them, se më të djetori së vrasë. Jo, që ki rritur për të rritur. Tani ta vazhdoj unë, për nisë, tani ideja është që ja të ofrojmë panoramikën e përgjithshme, pastaj vëmë këtë detaj. Dhe në këtë drejtim, PD-ja me atë që ka ofroj, humbi dhe më shumë që a ishte pjesë elektoratit. Dalim këtë rejat. Pytje, një atyre, mos mori me trendin humbës dhe partitë e tjera? Se këtu është problemi. Dalim këtë rejat. Se kryot ai paniku elektorat që vota për tjera të pra se këtu duat të jo mori gjithë me vetë. Pra ishte një lokomotive prishur që deri vojë, ose bëri trenin që dal nga shina dhe mori dhe partit e reja. Nuk po i quaj të vogla se s'ka pse, se për mua sot këto janë gjigantët e mirë të mëdhenj, që të shohim në parlament, dhe unë jam realisht një nga ato që them që shumë mirë që i kemi dhe i kemi për një arsye, sepse u ricikluan dhe ca partit qka të tjera që hanë Oje, mos u hapsum, rikë tu tani, ke treni, Lokomotiva iku në dishez dhe mori me vete gjithë vagonat. Sepse shumë vota të tyre humbën rrugës. Po sepse shqiptarët janë dele, si thot Julia, apo sepse shqiptarët kuptuan që ky është trendi humbës dhe ky është trendi fitues, dhe si të zgjuarët që janë, hypën ke anija që fiton, ose ke trenin? Unë mendoj që shqiptarët hypën ke anija, ose ke varkat e shpëtimi, duke parë që lokomotiva ishte e prishur. Kemi me fitusin. Po janë me ujë, gjithë varkat.